Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Përdore një lëngu në qepës 20 dit pa ndërprerje dhe do të trajtoni këto 3 probleme. Lëngu i qepës mund të ndihmoj në ruajtje në niveleve dhe sheqeri në gjak. Kjo është një recet shtëpjake cila mund tjetë një ndihmë shumë e mirë për personat që vuajnë nga problemet e diabetit. Për të pregatitur këtë recet, krejt që duhet të keni është një kokër nga e cila mund të nëzirë një lëngun e saj. Ja si duhet të veproni. Merë një një kokër qep edhe ndanja në 4 pjesë. Pjesët të hidhni në një kavanoz të mbushur në ujtë pastër e 200 ml. E mbëll kavanozin dhe e linit të qëndroj për 8 dhe në orë në një vënd të erët. Në mëngjes të retësira e fituar kulojt nga qepa dhe pjetë esot. Pirja e saj duhet të bëhet brenda 10 minutash. Për e një këtë për 20 dit për ndërprerje, veç në regullimin e shëqerit, lëngu i qepës ndihmon edhe në luftimin e qërgullimeve të shikimit, si dhe lufton parazitet që mund të gjende në aparatin tretës dhe atë të zorës të trash. Lëngu i qepës është një pije jo shumë e prapur dhe me shumë gjasa e pa dëgjuar nga pjesa më e madhe e popullsis në ditët e sotme. Ky lëng ka një përdorim të rësisht mjekësor falë vlerave të ja zakonçme që ofron shëndetit të njeriut. Ndaj edhe ekspertët këshiloj në përdorimin e ti si një zhidhje vërtetet të mirë në aspektin shëndetsor. Përfitimet që do të merë një janë vërtet në breslënëse edhe mund t'i ndryshoj në jetër. Vlerat e lëngu të qepës janë të shumë ta. Ajo përmban fiber, vitaminën B6, vitaminën C, flavonoide, kalcium, magnez, kalium, selen dhe fosforë. Lëngu i qepës mund të pregatite duke zjerë qepën në ujë dhe më pas të pasurohet edhe me produkte të tjera të cilat janë të pasura me element vital. Lëngu i qepës mund të ofroj një pastrim vërtet mbreslënës. Për e qepës ndihmojnë vitaminë në C që të largoj toksinat të dëmshme nga organizmi. Aminoacitet e kti lëngu ndihmojnë në nëzirinë sa më të shpetet të substancave të dëmshme në përmjet urinës. Shëndeti e zemrës Si pas të dënave, konsumi i lëngut të qepës ndihmon në parandalimin e pikses të gjakut një nga rësuet kryesore të shfaqeve të sëmundjeve në zemër. Ky lëng ndihmon në ulljen e ndjeshme ndaj kolesterolit, një armik i njohur i zemrës. Ndihmon kundër problemeve të sheqerit të lartë. Lëngu i qepës luan një rol të rëndësishëm në trajtimin e diabetit. Si pas shkenstarve të cilve u referoemi mineralet që përmban ky për mirëson aktivitetin e insulinës në largimin gradual të sheqernave të gjakut. Së dyti, flavonoidet të lëngu i qepës ulin lindjesh nivelin e lartë të glukozës në gjak për njerëzit e prekur nga diabeti i tipi 2. Përmirsoj në kundër kodhës. Përmbajtja e sulfurit të lëngu i qepës ndihmonë në shpërbërin e sekrecioneve të lehtësuarat të kodhës. Kësisoj i kyllë në rekomandohet shumë kundrës të mundjeve të rrugve të frimë marjes. Astma Lëngu i qepës shërben për të parandaluar dhe trajtuar problemes si astma pasi është i pasur me flavonoide, a i qetson muskujt dhe rrugët të frimë marjes. Imuniteti juaj do të përfitojë në djeshë. Pirja e regull të lëngu të qepës i bën mirë imunitetit. A i është i pasur me vitaminën C e cila lufton bakterje dhe virozat. Nëse jeni së murë dhe pini lëngu në qepës, do të vëreni se shërimi do tjetë më i shpejtë. Tretja juaj do të përmirë sohet. fibrës, lëngu i qepës e bën tretjen më të lehtë dhe më të mirë. Fibra përmirëson lëvizin e zorve dhe nëzitë rritjen e bakterjeve të mira. Ndryshon peshën trupore. Flavonoide e lëngu i qepës përmirësojnë metabolizmin dhe ndihmojnë në djegjen e ndyrnave dhe të tepërta. Në këtë mënyrë, konsumi vazhdueshëm i vazhduesh lëngu të qepës pëngon shtimi në peshë flokët dhe lëkura do të përfitojë e ndjeshëm. Vitamina C të lëngu i qepë stimulon formimin e kolageni, ndërsa vitamina E shmang dëmtimin nga eksposimin dhe i radikaleve të lira dhe rezeve ultraviolc. Mineralet nga anë atitër janë shumë efikase në përandalimin e akneve dhe në furcimin e flokut. Lëngu i qepës është shumë i mirë kundër gripit, dhimgjeve të barkut dhe dëndësin kockore, në cilësin e gjumit, madje dhe në shëndetin e dhëmdhën për të pregatitur lëngun e qepës në diqni këto hapa. Qepa duhet të zjet me gjithë lëkurë në një qajnik për 5 minuta. Mund të ndani në copa ose të zjeni të plot. Pas zjerjes mund të shtoni mjallë dhe limon për përmirësimin e shies dhe të apini me njerë në një got. Pjesën e mbetur mund të arruani në frigurifer dhe të konsumoni dhe i në ditën tjetër për të përfituar vlerat unike dhe saj. Lëngu i qepës është një pje jo shumë e dëgjuar në vendin tonë por pasi të mësonit vlerat e saj, do të filloni të apërdorni më shperë sepse ka vlerat i azakonçme në trupin e një Mjekët këshiloj në lëngu në qepës në ratë se vuani nga një sërë problemesh, si që anë do të rrugë e frimë marjes, ftohje, kol e tjera. Lëngu i qepës është i mirë kundur gripit, dhimgjeve të barku, dëndësin kockore, cilusin e gjumit, madje edhe në përmisimin e shëndetit të dhëmve. Edhe pse aroma dhe shia e ti nuk janë në fordë të pëlqyeshme, këshilohet të kombinohen me kanel për më shumë vlera për organizmin, pasi kështu do të rrisni cilësin dhe vlera dhe ti. Pasi lëngu i qepës do t'i ofrojë trupit tua e shumë benefitet dhe cilat a i ka kaj shumë të nevojshme në gjdo aspekt të përgjithshëm. A i mos ngëroni ta përdornja të atë në vëzhdimësi për shëndetin tua i mun dhe për rritje në cilësis së ti. Konsumi i lëngut të qepës ndihmon në uljen e ndjeshme të kolesterolit, ndihmon në parandalimin e mpiksjeve të gjaku dhe për këtë arsye si ekspertët e Harvardit këshillojnë në të konsumoni lëngun e qepës. Lëngu i qepës luan një rol të rëndësishëm në trajtimin e diabetit. Mineralet që përmban lëngu përmirësojnë aktivitetin e insulinës në largimin gradual të sheqernave nga gjaku dhe flavonoidet që përmban ulje nivelin e lartë të glukozës dhe gjaku në njerëzve të prekur nga diabeti tipi 2. Qepa ka disa përbërës të cilën dihmoj në vitaminën C të largoj toksinat dëmshme nga organizmi. Aminoacidet e këti lëngu në në nëzjerën sa më të shpetet të substancave të dëmshme në përmjet urinës. Lëngu i qepës përmbanë sulfur që ndihmoj në shpërbërin e sekrecioneve dhe lektëson në kodër, përndaj rekomandohet shumë kundër së mundjeve të rrugve të frimëmarjes. Vitamina C të lëngu i qepës stimulon formimin e kolagenin, ndërsa vitamina E shmang dëmtimin nga ekspozimin dhe radikaleve dhe rezeve të lira ultraviolc. Mineralet janë shumë efikasë në parandalimin e akneve, ma dje edhe në një shëndet më të mirë të floku të uaj. Pregatitja e lëngu të qepës është shumë e thjesht dhe benefitit që prej ti dhe të merni janë vërtet të mira. Qepët janë një burimi mirë i fibrës dietike të nevojshme për bakterje të shëndechme që gjendë në zorë. Inulina përmirson lëvizjen e tyre dhe siguron nivelin e duhur të bakterieve të shëndetshme, duke rregulluar kështu funksionin tretës. Qepët ju mbrojnë kundër alergjive. Kuercetinat që gjenden te qepa parandalojnë astmën dhe alergji. Ajo përthiten në sistemin tretës dhe qëndron në qarkullimin e gjakut në shumë kohë, krahasuar me kuercetinën që përfitohet nga ushqime të tjera. Është e mirë kundër të ftohtit dhe çrregullimeve të frymëmarrjes. Qepa vjen në ndihme kundur të ftohtje dhe që të tjera të frimë marjes. Vajra që gjendë të qepa parandalojnë dhe shpërbërjen e muku të akumuluar në rrugët dhe frimë marjes. Ajo është e përdorë për sheku ishë për të trajtuar kolën, bronkitin, blokimin e rrugëve të frimë marjes, infekcionat të metabolizmit e të tjera. Lëngu i qepës mund të ofrojë trupit qindra benefite, por mënyra se si e përdorë një atë është vërtet të rëndësishmet u lezohet të lani qepën me ujtë bolshme për të eqër pesticide dhe papastërti e saj. E qëroni qepën dhe mba e mbani lëkurën e hodhë, e vendoshni në një kavanoz qelqi dhe si për i një ujtë në zekhtë. E mbani qepën ujtë në zekhtë për plot 15 minuta, më pas e kuloni lëngu dhe e pini për para se të bini për të vjetur. Rekomandohet që qajin e qepës ta apërzjenja edhe me gjëngjefil për të luftuar me efikasitet një sërë probleme shtrupore. Një mënyrë tjetër kërkon që qepë të zjetë bashkë me lëkurën e saj. Mjafton të prisë një pes fetat holla me gjëngjefil dhe t'i zini bashkë me qepën me gjithë lëkurë dhe të shtoni një maj lukë krip ose po dy lukë qaj me qaj e shilë. Ky kombinim është shumë efikas këndër të ftohërës dhe gjithashtu shkurton kohës gjatje në saj. Por kujdes qaj i qepës nuk rekomandohet për grasht zana dhe për ato lehona. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë të mos zëvëndësoj në këshilan nga mjeku juaj, ose ofru e si i kujdesit shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake, ndrëve primet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pasit a dygjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe të shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.